Një ngjarje e rëndë ndodhi mbrëmjen e së mërkurës në Kavaj, ku dy persona kanë mbetur të vdekur. Sipas hetimeve të para, ngjarja ka ndodhur për motive të dobta, ndërkohë që pamje tregojnë për një grumbullim të madh të forcave të policisë. Viktimat janë Eduard Gosa, 43 vjeç, dhe Artin Rexha, 43 vjeç, të cilët pas një konflikti vranë njëri tjetrin. Mësohet se gjithçka ka ndodhur pas një sherri për motive banale në qendër të qytetit. Një prej viktimave u sulmua me thik sapo doli nga një market në zonën në afërsi të tregut të valutës. Mësohet se me thik ka qëlluar shtetasi Edmond Gosa nga Kavaja, ndërsa është kundërpërgjigjur me armë zjarri i riu Alton Rexha nga Kuksi. I plagosur i ka nxjerrë armën e zjarrit dhe ka sulmuar personin tjetër duke e qëlluar 3 herë. Të dy mbritën në spital, por humbën jetën si pasojë e plagëve të marra. Policia tha se tashmë kanë në dorë hetimet e kësaj ngjarje. Nga hetimet e para dyshohet për një sherr banal, ndërkohë që nuk përjashtohet dhe pista për një grindje të vjetër mes tyre.